Ditë më parë, kryetari i komunës Ferizajt Muharrem Sfarsha paralajmëroi publikisht që të gjitha verandat e vendosura në pronë publike gjatë sezonit të verës, pavarësisht prej lejeve urbane që i kanë pasur, do të rënohen në sezonin e dimrit. Njoftojmë edhe të gjithë afarestët e degës e hotelierisë dhe objektet e cilve për kohë të tëra kanë shfrytzuar veranda verore që përfundimisht nga dita e sot me kemi vendos që mos të ketë më veranda dimrore, por do të lirohen të gjitha hapësirat publike dhe qytetit do të merë frymë më lirshëm, do të jetë më i qarkullueshëm edhe për kamësorë edhe për banorë, sidomos për nxënës. Ato jo që nuk u rënuan, por për to, Drejtoria Urbanizmit ka filluar edhe të jap leje dimrore. Drejtori Faj Grainca tha se për shkak të investimeve të mëdha që kanë bërë afaristët në veranda, komuna po jep edhe një shans për të shfrytzuar dimrit me një leje tjetër e cila parashihet me taksa komunale. Realisht, leja kur tipet për sezonin veror gjatë dimrit ajo do të heqet nga ty, të eliminohet, por duke marrë parasysh faktin se një numër i kafeterive bën investime bukur të mëdha në rregullimin e këtyre verandave dhe ne si komune kemi shqyrtu këtë problematik dhe për të mos ju shkaktuar shpenzime shtes, po them kushtime shpenzime shtes, atyre kafeterive kemi vendosur që ata të cilët i plotësojnë kushtet, natyresht, dhe që dëshirojnë që këto veranda ti mbajnë edhe gjatë sezonit të dimrit, atëherë ti nënshtrohen të njëjtë stoks, ashtu si që paguajnë verës, ta paguajnë edhe dimrit dhe natyresht të pajisen me leje. Në Drejtorinë e Ekonomisë, ku edhe paguajnë lejet e këtyre verandave, njoftuan se tashmë për këtë taks në kohë dimri kanë aplikuar mbi 10 biznese, kryesisht kafene. Në bazë të rregullorës komunale, taksa e cila merret për vendosjen e verandës në pronë publike kushton sipas rrugëve dhe zonave. Kësisoj, në 3 rrugët kryesore të qytetit, metri katror kap vlerën prej 4 euro. Këtë taks, bizneset e paguajnë për çdo muaj në komunë.